thën, nuk e kisha shpike, kisha lexuar një studim apo analizë të bërë nga një institut ndërkombëtar që ishte shpërndar, po themi, edhe ambasadave në Tiranë, që tregonte qartësisht që nëse ne hynim në zgjedhje me dy kandidat, opozita do fitonte vetëm, mund fitonte vetëm tre bashki, që ishte bashkia Hasit, Fusharzit dhe Pukës. Nëse do hynte me një kandidat, po pa një energji bashkimi me çdo faktori opozitar, do të fitonte 8 deri në 10 bashki, dhe kjo është konfirmuar tashmë, ndërsa nëse do ishte pranuar ajo formulë bashkëpunimi që unë ofrova, i njëti studim tregonte që mund të fitoheshin 17 deri në 19 bashki nga kampi opozitar. Prandaj kam bërtitur më fort se kushdo tjetër në këto studio dhe në çdo studio tjetër, por edhe privatisht, që ne do duhet gjenim rrugën e bashkëpunimit në zgjedhje lokale. Për fat keq nuk u dëgjua në atë studio. Se keni dhe ju, vjen Ali Behe, thot unë s'kam faj. Berisha thot mi bodhën. Ju thoni unë s'kam faj se unë e bëra timen. Ka në i fajtor një unë qëndrimet e mija, zoti Fevziu, i kam... Regjia më thoni për panelin tjetër. Unë qëndrimet e mija i kam publike, dhe besoj këtë nuk ma mohoni që kam qënë ndër zërat më aktiv për të kërkuar bashkëpunim me çdo opozitari në zgjedhjet lokale. Nuk ka patur një zë të dytë që të ketë bërtitur më fort se sa që kam bërtitur. Po ka qenë pamjaftueshme, Bardhi? Pa tjetër, sepse për të bërë atë, zoti Fevziu, duhen dy palë. Duhet të shngurtësohet ky konflikti jon që po shkatron partinë demokratike, dhe do duhet ka përcem e përsëris vetë veten. Nëse ne jemi në partinë demokratike për interesat tona personale, do duhet i lëshojmë karike dhe të vinë disa që i shërbejnë interesit demokratve, të partisë demokratike dhe interesit kombëtar, sepse kjo hartë nuk i shërben as interesit kombëtar, as interesit kjo hartë rrezikon që nëse ju vazhdoni kështu të ngjyroset komplet, dhe kjo nuk është, kjo dhe ju të bëni përfundimisht irrelevant për pushtetin. Kjo nuk është në shërbim të interesit publik. Jo, absolutisht. Bijem dakord, besoj. Është të mash, është gati, prandaj, është gati moniste, është tjetër, monokolor. Patjetër. Dhe një vend demokratik nuk mund të ketë një hartë tillë, edhe pse e pati edhe Greqia dje që paka shumë të ngjashme, biles në mos më kështu, po një vend demokratik nuk mund të ketë një hartë tillë. Krejtësisht. Dhe më shumë sa përgjegjësi Edi Ramës, unë insistoj që është përgjegjësi juaja që i keni lënë atij të bëj çdo gjë pa pasur asnjë mundësi të bëni opozitë reale, po më shumë po zgjeni mes jush sesa po merreni me Ramën. Prandaj dhe thash, koha e debateve ka përfunduar, ne kemi një përgjegjësi për të gjetur zgjidhje, për të organizuar Partinë Demokratike dhe për ta bërë atë. Kush do të jetë veprimi juaj i parë si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike zyrtare për një bashkim të mundshëm? Unë do të kërkoj të vendos urat e komunikimit me secilin prej kolegëve brenda grupit parlamentar. Sigurisht që kam nisur takimet edhe me kolegët që nuk kanë qenë atë ditë në mbledhje, besoj dhe nuk bëj gabim ta them, unë kam raport personal shumë korrekt me pjesën ndërmuese të kolegëve, pavarësisht se mund të jemi ndarë, po themi, në dy kampe brenda grupit, por ruaj një respekt ata për unë për ta dhe ata për mua. Pra kemi një komunikim normal njerëzor. Dhe uroj shumë që ky komunikim normal njerëzor të jetë një urë komunikimi politik për një aksion përbashkët opozitar. Cili është mendimi juaj konkret për Sali Berishën? E kam thënë edhe besoj që nuk shtoj asgjë në të debatin publik, për unë mendoj që zoti Berisha ka dhënë shumë për Shqipërinë, por do duhet të hap rrugën një leadershipi të ri në Partinë Demokratike dhe do duhet të, po themi, të heqë dorë nga të qenurit aktiv në vendimarrje brenda Partisë Demokratike. Edhe rezultati i zgjedhjeve, zoti Fevziu, dhe pse s'kam dashur ta komentoj, tregon që qytetarët shqiptar, po veçanërisht edhe demokratët, duan diçka të re brenda Partisë Demokratike. Bardhi, ju e shihni